Kësi Duart Rokitje, kishte sa herë që përmendej emri Albin Kurtit në mbledhen e këshillit të përgjithshëm të vetëvendosjes. E vetë Kurti nuk ishte aty pasi që gjykata i ka caktuar masën e paraburgimit për shkak të hedhjes së gazit locjellës në kuvend. E gjitha ndodh në kohën kur lëvizja vetëvendosje po përjeton krizën më të rëndë të saj pas daljes në pah të ndasive dhe polemikave të rënda të dy grupeve brenda këtij subjekti. Të lasheve partijake, Kurti vendosi t'i japë përgjigje me një letër nga burgu drejtuar këshillit të përgjithshëm. Atë lexoi Arben Vitia, drejtori deri tanishëm për shëndetësi në komunën e Prishtinës. Ju përgëzoj që jeni mbledhur në këtë kohë krize duke dëshmuar respekt për organizatën dhe dashuri për lëvizjen. Diku ka mesi i letrës ish lideri në vetëvendosje fol direkt për deputeten Aida Dërguti, që në një komunikim mes deputetësh kishte fjalë të rënda Karshi Kurtit. Nuk është problemi të gjuhat që ka përdorur Aida. Nuk më ofendojnë fjalët që ajo ka thënë. E fali edhe sikur mos më kishte kërkuar falje. Ndonse e fali, nuk i lë faj, gruas më të votuar në vetëvendosje, Albin Kurti duke së është çuditur se krejt komunikimet, Dërguti dhe të tjerët i a bën pas shpine. Aida nuk hyn as në peshën, as në dheqën, edhe as në 50 aktivistët e vetëvendosjes me të cilën unë kam pasur mos pajtime më të peksuar. Si erdi ajo deri në këtë pikë, nuk kam shpjegim tjetër përveç mashtrimit, që do të thotë se ajo nuk është pajtore. Ai rikujtoi se në vetëvendosje të gjithë janë të barabartë. Secili aktivist i vetëvendosjes është i nevojshëm, por asnjëri s'është i pazavendësueshëm. Nuk dihet se për kë saktë pati fjalën, por mesazhi ishte i qartë kur i lexua edhe ky paragraf prej letrës së Kurtit e dërguar nga burgu i Lipjanit. Disa njerëz kur i humbin privilegjet mendojnë se kjo është padrejti. Ata duhet të fillojnë të mendojnë se ndoshta privilegjet pas kanë qenë padrejti. Letra leximi së cilës u përcëll me vëmendje thot se vetëvendosje ka nevojë që të jetë më e hapur për ide të reja, për siç thot Kurti, arritje së fitores së madhe. Kjo gjithnjë duke adresuar kritika të ashpra për qeverinë aktuale në krye me Ramush Haradinaj. Në fund ai uroi këshillin e përgjithshëm dhe pati një porosi. Ashtu siç nuk ka barrierë që na ndalë, nuk ka as pyetje që mund të na çojë.